Gjatë këtij muaji, ne dëshmuam bashkërisht një rritje cilësore drejt adhurimeve të sinqerta, që burojnë nga paqja e shpirtit, nga mëshira e zemrës dhe urtësia e mendjes, të lidhura e të nënshtruara para vullnetit të Allahut Mëshirbërës, për të përfituar secili prej nesh mëshirën, faljen dhe bekimet e tij në jetën tonë kalimtare dhe në të përtejmen e përjetshme. Tashmë, dita e martë, me 5 korrik 2016, është e para e ditëve të fitur Bajramit, festës së madhe në të cilën gëzojmë së bashku, duke dhuruar mëshirë e dashuri për krejt krijesat e Zotit, veçanërisht në mesin e muslimanëve, të thirrur për të ndërtuar jetën me dritën e udhëzimit hynor. Bajrami i vërtet është atëherë kur vendi ynë jeton në mirëqenie, në siguri, në paqe e harmoni, në moral dhe dije, në kulturë të shëndoshë dhe politika ndërtuese për shoqërinë dhe mbar kombin. Në vlera tabani dhe krenari identitare, që na bëjnë të ndjehemi krenar me vendin tonë, me tokën tonë, me emrin e shtrenjtë Shqipëri, ku të që jemi dhe me këto që të jemi. Bajrami i vërtet është paqtimi i zemrave dhe pastrimi i realiteteve tona shqiptare nga hilet, nga pabesitë, nga çturja morale, ajo intelektuale dhe politike, nga prapambetja shkencore dhe varfëria ekstreme, nga skamja dhe padrejtësitë, nga tentativat e ulta për të abuzuar me fenë, mesazhet hyjnore dhe identitetin real të besimit tek mbar shqiptarët. Të dashur vëllezër, të shtrenjtë muslimanë, jetojeni islamin tuaj me krenari, dëshmojeni kudo shpirtin e tij me bindje, forcë, karakteri, me ndërgjegje të pastër, me mëshirë për krejt krijesat e Zotit, i cili e dërgoi të fundin e profetëve të tij si mëshirë për mbar botën. Ju të shtrenjtë vëllezër musliman, jeni mëshirë e dhuruar, jeni paqtim garant në shoqëri, jeni mbrojtës të vlerave, të tolerancës dhe dëbues me përbuzje të cinizmit mesjetar që vret, që djeg e dhunon me masken e pabesis mbi fytyrën katran. Gëzuar fitër Bajramin për mbar ummetin islam, wassalamu alaikum wa rahmetullahi ta'ala wa barakatuh.